kemi nevojë, më fal Krisit, vetëm të presë. Sofi kemi nevojë për një Golden Eagle, po jo për mua se unë kam, po për Krisi Pinderin, për Mita Tavarin dhe për Kujtimin, Hysenasin që është në krah mitaj. Të lutem Sofi më njëherë një Golden Eagle. Po, po Kris. Pra, duke qenë një këngë që ka një ndjeshmëri të lartë dhe që publiku ka një predispozit për ta mbajtur më gjatë dhe që shkon direkt me mesazhin e tij te publiku, do ishte shumë mirë që disa probleme të krizës në të cilën shoqëria shqiptare jeton sot, të mos i atribuohen një komunitetit veçanë si që është në këtë rast komuniteti LGBT. Ne na bëri përshtypje për... Ta themi shkurë sepse një publik që përna vjen... Komuniteti homoseksualve, me gjithë edhe thjesht përcaktimi... Ta themi thjesht. Homoseksual dhe apo homot, si që dhe gjëmë dhe njerë për fatë kesh në media dhe ky vetë në vetë është diskriminus. Po, për hirë të mirë kuptimit... Bërbëse nuk është a i më katë të thuesh homo, është kultimisht. Ja, mirë, homo nga që ka këtë konotacionin... Në gjithë botë, përshumë, në frëngjishtu e lelezomo, bëthu edhe gej, gjithashtu, po nuk është e i thonë... Mund ta shkruash homoseksual për të qenë brenda. Nuk ka. Në gjuhën e përditshme pse s'ka ndonjë problem apo jo? Sigurisht, ka vend për, por nuk është kjo e rëndësishme. Dakor. Pra, në momentin që një vargje i kësaj këngë përcakton që homoseksualizmi apo fakti që dy burra mund të martohen, gjë që nuk është e vërtetë, që nuk mund të martohen akoma në Shqipëri, as dy burra, as dy gra, pra, fakti që këta dy burra mund të martohen. Nuk e lejon ligji thonë ju, kur thonë që s'mund të martohen. Sigurisht, nuk kodi. Po ndërkohë nuk e pengon ka përshtypjen. Jo, në Kosovë nuk e pengon, por në Shqipëri e pengon për di familjes. Dakor. Nuk mund të martohen. Po me gjitha të, sidomos vargu që vazhdon pas këti vargu, që është problem në gen. Problem në gen, pra. Problem në gen, kjo është automatikisht asocion në homoseksualizmin edhe asocion disa realitete që nuk karën si i pëlqem apo si pëlqem ne, po janë realitete që... Të që egzistojnë për nësish nga nesë, njështë. E pikrisë sepse egzistojnë shtetet shqiptar ka marë përsi për t'imbroj, edhe ligjërisht... Në përmjet komisionerës Irma Baraku. Në përmjet komisionerës dhe në përmjet një legislacioni dhe një korpusit të tërë ligjor që për fatë të mirë është i mirë, ndonë se akoma nuk zbatohet si shduhet. Ju që ju e thoni problem në tru, ba keni shuaj ju gjitha ndihë, problem në tru, ba alë do thot problem në gen, ju thoni problem në tru. Jo, ne bëm një diferencë, ka ju problem në tru, ne i referohesh një newsletter, një revistë elektronike që ne kemi botuar, ku themi problem në tru dhe pas asaj problemin në tru kemi bërë një pikpyetje, do më thënë kemi bërë atë shenjën e piksimit që në fakt Aldo vetë në emisionin tuaj e pohoj që kënga fillestare e kishte, por që me kalim në kohës e kishen eliminuar, me po ne edhim që për një presje apo për një gënë që ti nuk e vë, gjithçka mund të kesh kuptohet. Ju mendoni që gjykata tani kjo çështje është në gjykatë faktit? Jo, dhe pasi... Gjykatë faktit, Kris? Jo, nuk ka lidhje me gjykatën e faktit. Është një denoncim të komisionerja? Komisionerja është një institucion kushtetues, është një institucion që zgjidhet nga parlamenti dhe është i pavarur, edhe që ka atributet jo të një gjykatës, po ka atributet të një autoriteti ligjor, mbi shumë institucionet të tjera, që të mund të verifikoj faktet edhe të mund të vendos drejtësi. Fakti që një çështje është e komisionerja, që për fatë të mirë ka dhe atribute për të vendosur gjobë, për të marë masat të tjera, kjo nuk e përjashton faktin që kjo mund të shkoj dhe në gjykatë, por ne nuk besojmë se ne... Pra, qëfar riskojnë një qovë se... Atere, nuk është gjyqë atere, Krist? Në një farë mënyre, qëfar riskojnë gjebreja dhe frangaj, një qovë se ju fitoni? Qëfar fitoni, pra ku fitoni? është edhe një gjyqë moral, është edhe një gjyqë publik. A pra, gjyqë moral atë? Sigurisht. A nuk është dhe nuk është as gjobë, as gjë nuk ka gjëra të tjera? Po, aty do të dilja. Ndryshe nga sa u aludua edhe në emisionin kur për fajn tim nuk isha unë këtu. Në e pra. A di pak të një djani ndershme, pra no. Po, nuk ka të bëj fare me lek, nuk ka të bëj, biles më lejone, unë nuk dua të jem modest dhe nuk dua të bëj këshu show edhe skeqe nga këto që ne rëndom, jemi të detyruar në njërë t'i pranojme edhe nga politikanët. Unë për shëmbull modest isha para një ore gjysëm në urgjense, pata probleme me tensionin, ti vetë? Po, dhe shkove me taksi dhe nga urgjensa më është dashur të vrapoj për këtu dhe unë nuk kam makinë për shëmbull, unë kam një rok të modeste, unë kam... Në këmbër dhe më bërës me që ishte afer, mërja taksi nga... Cile urgjensë është tu afer? Urgjensë spitalit në Tereza këtu? Po. Ose a futë ko? Jo, dua të tregoj që kjo nuk bëhet për lek. Në më thërë, nuk bëhet pëse ne duam tani të pasurohemi, me që ne po bëjmë një buj ka ishtë madhe. Ani faktin që të arjan s'ka makinë,
Sigurisht, nuk ka makinë. Mund të bëj edhe për lekë apo jo, historinë. Po patjetër, ne kemi një vjet që punojmë pa lekë, secili nga grupimi jon. Po kjo do të thotë se nuk doni që patë të jetoni pa mirë, të kishit një makinë pa. Absolutisht, po kjo nuk është absolutisht e keqe, nëse ka mundësi që një grupim. Atëre unë pas kam keq kuftuar atëre. Sigurisht, ne nuk kemi kërkuar lekë. Kemi kërkuar nga komisioneria të detyrojë. Ta shkruajmë Sandër Franka i të gjithë fola me Sandrin ditë të arsye ka rënë në gjyq që Sandri ka mundësi ti bart komisioneren në telefon, aq më tepër që ajo është zgjedhur nga parlamenti dhe ne e dimë që televizioni Klan, si çdo televizion kombëtar, ka kontakte me institucionet në Shqipëri. Mund marr telefon dhe të shoh. Jo, ai mendon tek kshu, nuk e di gjë bra e di apo jo. Jo. Unë kujtoja se çështë shkonte në gjykat. Konkretisht ne e kishim mundësinë të kërkonim dëmshpërblim ose të kërkonim një gjë. Po ti kishit bërë krisë se kjo shkon gjyqmoral në këtë kohë vetëm kohën e Veroxhës bëshim. Çfarë kemi bër? Çfarë kemi bër ne? Është që ne kemi kërkuar që minimumi, aq më tepër sot për shembull, që ishte era mundësia e fundit për këngën magjike, po edhe për televizionin Klan, si një televizion kombëtar, që ka detyrime dhe përgjegjësi edhe edukative ndaj gjithë njerëzve, të mund të kërkonin ndjes publike ose minimumin të thoshin. Këta nuk të rogjën. Minimumin të thoshin, dëgjoni, pavarësisht se ne mendojmë si po ja fusni kod, të paktën një fjali, ju sigurojmë, ne nuk duam të diskriminojmë askënd, dhe ne patjetër do të ishim të rrequr dhe do mendonim që dëgjoj. Pra kënga do jepej, po nuk duhet të shumë përshtypje apo jo. Po, ne nuk e kemi bërë akuzën apo denoncimin ndaj krijuesve të këngës. Ne respektojmë. Pra ju s'keni gjë me Pandilaçën dhe me Adilën. Absolutisht jo. Ne respektojmë. Adi ka bërë muzikën, po me Pandi që kanë për tekst. As me Pandin, as me tepër që... Po sa ku kërë e mendo thell, Kris Pandi është fajtori në gjithë. Jo, po kjo është e bugra. Pandi në vetë vete, kërë e kishë shkojë për tekstin, të paktën si që dëshmoj Aldon Lipe në emisionin tuaj, e kishë shkojë me një pikë pyetje, jo pikë pyetje, pa vërsi se nuk është se zgjithë shumë. Të paktën do mund të jepte një konotacion që hajtë mos, e kur është pikë pyetje, nuk është pohim. Atëre, është faj Aldo, si e bën me qëllim, thëllë ju Aldo, që nuk thot problem në gen? Nuk e di. Problem në gen? Do të thoshtë e këshu në këngë, si ku shkon pikë pyetje në këngë? Në fundore në vetë, probleme, nëse ka një problem, të pak të për ne ka, atëre është e kë mungesa e aftësis apo vullnetit të pak të nga Ardit Gjebrea, i cili ka qenë shumë korekt gjatë komunikimit me ne, apo në mos nga Ardit nga një qofë dhe nga një zëvënës e këti televizionën, që është televizion publik dhe është ndërë televizionën të më të mdhej në Shqipëri. Dhe mund të dërgonte një letër dhe të është të që... Me qëra fjala, se kjo është një emision ku parimi është gjithë shkambi ekran, me disë neshku i mua bet, unë personalisht besoj që të vëglari nuk është se kam dhe një interferencë në këtë këngë, dhe kjo këngë që ka fyë e homoseksualet, me sa kam kuftuar unë, për këtë janë gjera që ende nuk mund t'i femi do, se nuk kemi autorizim, në të vëglari ka dhe shumë ose homoseksual që punojnë në këtë televizion. Unë nuk e venë në dushim si në të vëklan, si në Top Channel, si në të vëshë, si nga do. Nuk besoj se ka një strategji nga televizioni, duha them. Jo, po të keshim ka stirot me ftare, ndo është të donat. Ndo është të në ditë të një, me stikurit. Besoj se ka shumë konspiracit. Pra, qështja nuk është dhe aqë dramatike atëre. Po është dramatike, di pse është dramatike. Po e di pse është, se po të ishte, ju nuk do me aftohështi thjesht me i denoncim moral të komisioneri janë parlamet, du me të vazhë dhe kështë edhe gjyqë. Po jo, edhe atë mund të bëjmë, po kjo ndoshta nuk në shëpërën qëllimi tonë. Qëllimi jonë dhe që shumë genuin nëse doni të qojmë këshu, është që të paktën ata qindra mira njerës që nuk jetojnë në Tiranë, që nuk kanë mundësin të jetojnë një jetë lirëshme, qofte dhe fsheura zisë. E kërë gjanën për zonat rurale? Për zonat rurale, ore, për gjdo zonë që është jashtë Tiranës. O, për edhe Tirana, më stori se është ka që lishme, e brej, ashto bloku në të dy bloqët Tiranë, për gjithë ndërë është në të meri, vërtet. Të pakten të mesajë kërësor që të përqohet të këta, të jetë që dëgjoni se nuk jeni vetëm, dëgjoni se pavarësi se në këtë vënd të drejtate njëriut nuk është se respektojnë maksimalisht, pavarësi se në këtë vënd minoritetet qofshin të verbër, qofshin njërës me aftësi të kufizuara, qofshin të varfër, qofshin njërës që nuk kanë mundësi apo akses në shërbime, apo akses në mundësirat të tjera që ofrohen për fatë keq me pikatore në këtë vënd, mos kujtoni se jeni vetëm, të paktën ka një watchdog, apo ka një watchdog për gjitha që për në gjithë në gjithë në anglisht, ka një syt të vëmënd shumë që bën rojtarin ndaj këtyre të drejtave. Pavarësisht, unë jam i bindu që ne nuk kemi aftësi... Kris, mos dështë ka ardhur kuaj të rëkoni më shumë se kaq, jeni akoma në nivel në sensibilizimit. Mote e jonë është me hapat vegjër, por me dashurit malë, kështë që...